Mesh nesë a qeshin mirë. Mirë, mirë, falënderit. Të shpia gjithë mirë. Mirë janë, mirë. Vlaznia. Kalem gjithë nga pak shtu. E, më shëqyrë. Falënderit. Edhe që kështë full. Me metrë katërorë, me mund t'ja qitë një një mi, i bëjë e rështë. Se s'mundë, një. Do folmi nga pak me to, se a ishte në Turkija i shka ishte interesu. Edhe në qo se ja del, mirë. O më ndoj që se vlenë me mojtë. Një mi, iqë mas vetë. Okej, okay, shef. Putja. U bo. E shofim masa me. Kresoria, logaria është e mirë. Me jo ja vlen. E ja vlen, ja vlen. Nuk janë edhe pak. E, po mund dhe tja hi dhe shhidhja. U bo, shef. Se i zjeti nuk din, dhe thash, pyte e bjeqen a i e din. Okej, okay, sa të kthehet në Turki, sa ishin nxehtë me morë, po ta shohin se neve dhe ashtu edhe ashtu... Ju ashtu bërnu, ashtu e keni pak vështirë të më bindni mu, po më në fund... Doja dalmi. Doja dalmi. Bëhet mirë.